Kush kujton figurën e gjyshit apo të gjyshes? Kush e ka? Kush kujton e kisha fjallin për veden time, kujtoj me shumë dashuri. Dhe gjithmonë më kujtoj që gjyshja më thoshte që ti e mjalti i mjaltit. Por, çfarë ishte për mua gjyshja ime? Unë doja gjithmonë që të mbetesha i vogël, sepse gjyshi më ka lënë më shumë të vogël, por gjyshja më rriti në një pjesë të mirë të jetës time dhe unë doja që gjithmonë dhe pse rritesha të isha i vogël i gjyshes, sepse kështu duam të jemi. Në një situatë të tillë na ka ardhur sot që ta tregoj diçka për gjyshen e vet Klej. Mirë se vjen. Urdhëro. Jam shumë i lumtur që pikërisht sot ti ka ardhur për gjyshen tënde. Po. Por përpara se të shkojmë tek gjyshja, e fillojmë pak nga fillimi. Okej. Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Klej Losi, jam 17 vjeç dhe vi nga qyteti i bukur i Fierit. Mirë se na erdhe. Faleminderit. Ka qenë viti 2007, prindit e mi vendosën të divorcoheshin. Me marrëveshjet të dyja palëve, gjykata vendosi që fëmijët t'ia lindte në kujdesari prindërve. Kujt? Babit, babit. Në rast, që as të kohë jetonte me prindrit e ti. Në këtë rast, rolin e nënës do ta luante gjyshja ime, që sot me zipres dhe kam sjell për të përcjell këtë mesazh. Pas ndarjes së tyre, të dy prindërit krijuan familjet e tyre. Kam një vëlla dhe një motër nga ana e mamit dhe një motër nga ana e babit. Si kishe marrëdhëniet? Me mamin në fakt, të them të drejtën, nuk i kam pasur fort të mira. Dy vitet e fundit kemi filluar që kemi ato raportin pak më të ngushtë. Dhe kjo më ka vrarë pak sa disi. Por kam pasur atë gjyshen. Është gjendur krah meje në çdo rast. Gjyshja nga ana e babit. Gjyshja nga ana e babit. Ndërkohë babi jetonte në shtëpi me ty me gjyshen apo shkoi tek familja tjetër? Jo, jetonte me gjyshen edhe me gjyshin. Na jetonit në shtëpi. Po, jetonin bashkë. Pra, edhe kur erdhi nusja e babit, jetonit bashkë në atë shtëpi. Jetonin bashkë. Por ti u lidhe shumë fort me gjyshen. Shumë fort. Të them të drejtën, ajo për mua është nën në të plot kuptimin e fjalës. Më ka rritur që në atë moshë, është kujdesur për mua që të mos mungonte as edhe një gjë. Ka qenë aty afër ndaj meje, ndoshta për të më thënë edhe një fjalë të mirë. Ka qenë aty pranë meje, kur kam pasur temperaturë, kur kam qarë, kur jam mërzitur. Ka qenë gjatë gjithë kohës aty për të motivuar, për të më bërë këtë Klej që janë sot. Ti më shumë e kishe marrëdhënien me gjyshin apo me babin? Të them të drejtën, kur më vënë në zgjedhje midis babit edhe gjyshes, zgjedh gjithmonë gjyshen. E kam pikë të dobët. Vërtet. Sa i lumtur jam që e thua.